Këto janë pamjet e një natë më parë në aksin rrugor Shkodër-Velipoj, pikërisht pranë harkut të Bërdicës. Intensiteti i lartë i rreshqeve ka krijuar vështirësi në qarkullimin e automjeteve, ndërkohë që niveli i ujit ka qenë rreth 20 cm, çka përbën një problem shqetësues për këtë aks rrugor, por edhe për banorët e zonës përreth, pasi kanë frikë që të mos përsëritet sërish historia e përmbytjes të disa viteve më parë. Aksi nga harku i Bërdisës që çon në drejtim Velipojës është një nga pikat më problematike të zonës së Nën Shkodrës, e kryesisht në rastet përmbytjeve, ndërkohë që shkak për këtë bllokim ka qenë intensiteti i lartë i rreshqeve dhe mos funksionimi si duhet i kanaleve kulluese në këtë segment, të cilat nuk kanë përballuar rreshtet e rëna në Shkodër. Megjithatë, një situatë e tillë e krijuar ngre alarmin për ndërhyrje nga organet kompetente, sepse është parashikuar që gjithë java të jetë shoqëruar me rreshtet dendura shiu.